humë burko, do të shkojmë të takojmë për mjetë Skype-it politikanin Nart Ndoka. Përshëndetje, zotin Ndoka. Përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Mirë se erdhët virtualisht në emisionin tonë, shpresojmë që të jeni mirë dhe pa tjetër do ju pyes si po kaloni këto ditë të izolimit. Po, me shëndet mirë, kuptohet që pjesa izolimit është problematike si çdo njëri, por një masë e domosdoshme për shëndetin tonë, familjes, por edhe për shëndetin publik në përgjithësi. Pa tjetër do t'ju pyes për masat që janë marrë nga qeveria, si komentoni, zotin Ndoka? Të thëmë të drejtën, unë kam disa vërejtje, edhe për kontaktet që i kemi në mënyrë të vazhdueshme me grupet e qytetarëve në nevoj. Nuk ka një prezencë të pushtetit lokal, të njësive lokale, të punojësve social. Kuptohet që ka në shumë familje kanë trauma psikologjike, pra edhe institucionet e shtetit publik në përmjet të psikologëve për fatin e këtë që nuk janë shumë të pranishëm. Dhe kjo ka krijuar një lloj frike edhe tek qytetarët në përgjithësi. Kuptohet që është një periudhë emergjente, pati edhe një tullatje të institucioneve të mendësi, të qeverisjes, parlamenti për fatin e keq nuk mblidhet, një kohë që duhet të thritet patjetër, pra është një panik i pa justifikueshëm tek pjesa e institucioneve. Duhet funksionojnë shtetin në tërësi. Është tjetër masa që është për familjet, të cilët janë vetë izoluar tash për të mbrojtur veten, por shteti nuk do të jetë thjesht polici apo personi gogoli i friks të qytetarët, por një institucion që merr masa që është afër qytetarëve në këto momente. Kjo është një domosdoshmëri e dorës parë. Përveç saj, janë edhe masa për biznesin, janë mira familje të cilët jetojnë nëpërmjet biznesit të vogël, biznesit të mesëm, janë blegtorë me prodhimit të tyre, që shteti një farë mënyre është ndodhur i pa përgatitur dhe nuk jepë zgjidhje të menjëhershme si ti qëndrojnë pranë në këtyre familjeve dhe kësaj problematike që nxori edhe virusin në sipërfaqe. Pra, këto janë pak a shumë. Përveç saj, është edhe pjesa e sistemi shëndetësor, për faktin që nuk ka një mbrojtje për mjek, për infirmierët, për ato heroj të këtyre ditëve, edhe në aspektin e pajisjeve mbrojtëse, por edhe në aspektin e një politike të zhdërvjellë, pra të kopjojmë vendet të cilet e kaluan me pak pasoja. Tamponi i shumë përfolur do t'ishte një test i domosdoshëm në të momente për të parandaluar mundësinë e hapjes. Nuk është vetëm mbyllja në shtëpi, por janë edhe masa tjera shëndetësore e parandaluese të cilët i japin shumë më tepër e përsi dhe mundësi që ne të kalojmë sa më shpejt këtë situatë. Pra në këtë mënyrë shoh një qeverisje jo efektive për hir të realitetit. Unë jam opozitar dhe është detyra ime ta them që e vrej këtë lloj shqetësimit. Dhe është domosdoshme që shteti të reagojnë, është pa falshme që qeveria nuk mlidhet, është nuk ka problem që të mlidhen disa ministra në një salë duke zbatuar edhe atë disiplinën e korrekte, është pa falshme, në fund fundit dhe pushteti është përgjësi në radhë parë, por është edhe një lloj përkushtimi ashtu është, nuk është frikë, nuk është panik. Edhe mbledhja që u bërë sot nga presidenti i Republikës me videokall e papranueshme, edhe drejtuesit më të lartë shtetit nuk kanë kurajën që të rrinë në një dhomë. Pra, për faktin se kjo nuk është
Përtej masave, përtej masave, kjo është një virus që prek në të jemi shumë kujdesim, prek zdo mosh. Zotin Doka, me falë që ju ndërpres, për t'i dhënë pak nuanca pozitive dhe bisedës tonë, kote fundit kemi parë shumë politikanë të kësa dalin në lidhje Skype me një bibliotek nga mbrapa, me shumë libra. Unë po vëre që ju nuk e keni zjedhë një bibliotek. Jo, problemi i bibliotekave mrapa nuk besoj që është njërë qëllimshme. Aty është pjesa gjithë politikanë ku kanë studi në tyre, ku ponojnë, ku lezojnë. Pra nuk besoj se është momenti për të shqitur men një njëriut për nëmën e libra, por për biblioteken nuk është kjo ajo pjesa që i hynë në punë asë njëri, asë ne, asë qytetarve që i ndjekon to. Është farë në përcjellim në këto momente, në formën e këshillave, të vërejtjeve, apo të shpresës të qytetarve, apo sa në kemi mundësi që temi afër këtyre në këto momente shumë të fështira. Ashtu është. Ju patet një sportiste, pak për para, a është djali i miku tim më të ngushtë, pra kjo në ka prekur gjithandej. Erlindi ishte një njeri sportist që nuk do të menejë kur që virusi do të shkonte të njeri i formuar pak të në aspektin e fizikot. Kështu që kjo është një pabesi e natyres në këto momente dhe ne do të marrim masat tona, ato që i kemi nëndorë dhe pa diskutim institucionet, ato që i kanë për dytyrë dhe ato kanë shumë më tepër se sa ne që të rrim të mbyllur, për faktin se jeta do të vazhdojnë, ka është një kosa shumë e madhe ekonomike, financiare për çdo familje shqiptare, pra është një paralizim me i ekonomisë dhe qëvëria pakten du të kopjojnë modelet. Unë habitim sepse ka këtë panik të qëvëria. Unë vrejta që edhe disa venime që i ka nërmarë qëvëria kishte ministrat pa informuar. I imagino se dherin që farë masët është pjesa e tjetër e qëtetarve të cilet nuk njifen me masët e kësaj qëvërie. Apo grupët e eksperteve të kë Ministria Shëndetësisë janë mjaftë të larguar nga media, një kohë që do t'jenë prezent me orientimet e tyre, me venimet që ato marrin, pra ti praprin ato, jo politika kësaj situate. Besoj që Zoti Rama, kryeministri, do t'i kthehet zyrës ti dhe t'len rolin e policit, t'len rolin e edukatorit apo të mjekot se si i lajnë qytetarët e dorët për t'marrin masa, për t'i nënimuar familjet në nevoj, për t'i kryuar mundësin atyre qindra mira qytetarëve shqiptarët e si t'i kanë bedrë për t'i kufirëve dhe janë t'i izoluar me një venim disi absurd dhe të qeveris për faktin se janë disa masa shtërmuset pasudiora të cilët janë marrë në mënyrë të menjëhershme dhe përpishen që tjenë si një flamur shpëtimit të kësaj gjende. Nuk është kjo shpëtimi realisht, por mos merremi me tepër që të krijojmë edhe një loj besimit edhe një loj shpresës pozitivit të familje shqiptarë. Zotin Doka, ju falenderoj shumë për këtë lidhje Skype, ishte kënaqësi. Gjithë mirë, faleminderit. Mirupafshim.